Përshëndetje të gjithë ju bashkëadhetarëve të mi shqiptarë që jetoni në Republikën e Irlandës. Unë jam Lindita dhe sot do të flas rreth vaksinës të COVID-19 që janë të disponueshme këtu në Irlandë, sa të sigurta janë ato, kur do ta merrni atë dhe se çfarë duhet të bëni pas marrjes së vaksinës. Kjo video ofrohet nga Drejtoria e Shërbimit Shëndetësor, Shërbimi Shëndetësor Irlandez, kështu që ju mund t'i besoni këtij informacioni që ofrohet nga doktorët dhe nga shkencëtarët. Ka shumë informacione që qarkullojnë në internet, prandaj bëni kujdes për atë çka besoni, sepse disa nga informacionet nuk janë të sakta. Kështu që gjithmonë kontrolloni se kush i ka siguruar ato. Si mund t'ju ndihmoj vaksina? Përse është kaq e rëndësishme të merrni vaksinën e COVID-19 kur ajo të jetë gati? E po ne e dimë, disa njerëz sëmurën shumë rënd kur infektohen me COVID-19. Mijëra njerëz kanë humbur jetën nga COVID-19 këtu në Irlandë dhe fatkeqësisht miliona njerëz në të gjithë botën. Nuk ka një mënyrë për të ditur se si do të ndikojë COVID-19 tek ju nëse infektoheni. Vaksinat të cilat ofrohen falas do t'ju ndihmojnë që të mbroheni në mënyrë që të mos sëmureni nga COVID-19. Sa e sigurt është vaksina e COVID-19? Vaksinat e përdorura këtu në Irlandë janë absolutisht të sigurta. Si e dim ne këtë? Të gjitha vaksinat e përdorura në Republikën e Irlandës duhet të miratohen më parë nga Agjencia Europiane e Barnave EMA. Ky ekip shkencëtarësh dhe doktorësh miratojnë vetëm vaksina dhe barna të cilat janë të sigurta dhe të efektshme. Ashtu si çdo ilaç ose vaksinë tjetër, mund të ndodhë që të japin disa efekte anësore. Shumë nga këto efekte anësore janë të lehta dhe përfshijnë krah të pezmatuar të pjesës ku bëhet injeksioni, të përzierja, dhëmbjet e muskujve dhe të kyçeve, pak temperaturë, por që kjo mund të zgjas një ditë ose 2 ditë. Efekte anësore më serioze si reaksione alergjike janë më të ralla. Ju lutem thojeni personit që do t'ju bëj juve vaksinën nëse ju jeni shtatzën apo nëse ju keni ndonjë alergji dhe pyetjen atë për ndonjë gjë që ju doni ta dini. Ju do të merrni gjithashtu një broshurë me informacion shumë të detajuar mbi të gjitha efektet e mundshme anësore dhe përfitimet nga vaksina që po ju ofrohet. Kjo është në dispozicion në shumë gjuhë dhe për më shumë mund të lexoni edhe në faqen e internetit hgc.ai. Mos harroni se miliona njerëz në të gjithë botën e kanë bërë tashmë vaksinën dhe po monitorohen për efektet e mundshme anësore që mund të krijojë. Kush mund të marr vaksinën e COVID-19? Fillimisht vaksina po u ofrohet personave të moshës 65 vjeç e lartë, punojësve të kujdesit shëndetësor dhe atyre nën 65 vjeç me probleme shëndetësore. Ju duhet të informoheni nga punëdhënësi juaj dhe drejtoria e shërbimit nëse jeni pjesë në një nga këto grupe. Ata që jetojnë dhe punojnë në ambiente me shumë njerëz do të jenë pjesë e grupit të radhës që do të vaksinohen. Kjo përfshin njerëzit që jetojnë në direct provision. Rradha e vaksinimit të njerëzve mund të ndryshojë, por ju mos u shqetësoni. Drejtoria e Shërbimit Shëndetësor do t'ju njoftojë se kur do të jetë rradha juaj për t'u vaksinuar. Është jashtëzakonisht e rekomandueshme që ta merrni vaksinën. Edhe nëse tashmë e keni kaluar COVID-19. Kështu që ju do të jeni më të mbrojtur dhe më të sigurt që të mos infektoheni përsëri pasi ka ndodhur. Çfarë ndodh pasi kemi marrë vaksinën? Ju absolutisht nuk jeni të detyruar që të merrni vaksinën. Megjithatë, ne rekomandojmë që ju ta merrni atë. Nëse vendosni të mos e merrni atë, kjo nuk do të ndikojë në statusin tuaj ligjor në Irlandë ose në kërkesën tuaj për të qëndruar në Irlandë. Ju lutem vini re se ekziston edhe një mundësi e vogël që një vaksinë COVID-19 të mos ju mbrojë nga sëmundja e shkaktuar nga virusi. Është përsëri e mundur që ju mund ta përhapni COVID-19 të tjerët edhe nëse nuk sëmureni vetë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të vazhdoni të lani duart, të mbani distancën dhe të përdorni një maskë. Ju lutem telefononi një doktor, mjekun tuaj të familjes apo farmacistin tuaj lokal, nëse keni çfarëdo lloj simptome të COVID-19. Ne tani tashmë të gjithë dimë cilat janë simptomat e COVID-19. Ku mund të marr më shumë informacion? Për informacion më të besueshëm mbi COVID-19, mund të flisni me mjekun tuaj të përgjithshëm. Mund t'i drejtoni mjekut të familjes, mund t'i drejtoni farmacistit tuaj lokal dhe faqes së internetit të HGC-s gjithashtu e cila ofron të gjithë informacionin e nevojshëm mbi vaksinat e COVID-19. Kështu që unë ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe do t'ju lutesha që ta përcillni këtë video tek të gjithë të tjerët që flasin gjuhën shqipe
Dhe ju uroj gjithë të mira dhe qëndroni të sigurt.